mos haroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, jeto shëndetshëm. Një baba u la 17 dhe si pasuri 3 djemëve të ti, kura indërojet 3 djemët nuk dinin si ndahen. Një baba u la 17 dhe si pasuri 3 djemëve të ti, kura indërojet djemët e ti hapon testamentin. Testamenti babajt deklaronte se djalit të mathi takon të gjysma e 17 dhe Djalit të dytë i takonin një e treta e shtatë mbëdhje dhe Djalit të vogël i takonin një e nënta e dhe veve. Me qënë së është e pa mundur që shtatë mbëdhjeta të ndahet për në 3 apo 9 pjesë të barabarta, djemë filluan të grinde shinash për me njëri tjetrin. Si përfundim, ata vendosën të shkonin tek një burri menqër. Burri menqër i dëgjoj me durim djemë të teksa flisnin për testamentin. Pas i dëgjoj me vëmendje dhe të gjitha pretendimet e djemëve, a mori dhe e ti dhe bashkoj me e djemve, duke u bërë kështu 18 djeve në total. Ta një filloj me ledzimin e testamentit të babaj tua ju tha i djemve. Gjysma e 18 djetës është nënta. Kështu a i dha nënd djeve djallit të madhë. Një e treta e 18 djetës është gjashta. A i dha 6 djeve djalit të dytë. Një e nënta e 18 djetës është dyshi. Da i a i dha 2 djeve djalit të vogël. Pra i shpërndau 9 djeve të madhit, 6 djalit të dytë, dhe dy të voglit, të cilat të mbledhura së bashku bëjnë 17. Pas kësaj, burri menqur mori së rish dhe vene ti dhe u largua. Burri menqur kryoj e mëruesin e përbashkët që të ndante dhe vetë si pas testamentit. Morali, pasuria e vërtet, testamentare, që babaj u ladjemve nuk ishin dhe vetë, a sa arti i negocimit, e vetë mja rrugë drejt pasurimit, është ajo që të nëzirë nga mos marveshja e të orienton në një teritor të përbashkët, me interesat e të tjerëve, e shprehur matematikisht, do të thotë gjetja e emëruesit të përbashkët. Menquria e vërtet i takon ati që arin të kryoj teritorin e përbashkët, kur të gjithë mendojnë se a nuk eksiston. Êshtë e vështirë ndonjëherë, njëherë, me gjitha të për të arritur një zgjidhje, hapi par është të besor se ka një zgjidhje. Nëse mendojmë se nuk ka zgjidhje, ne nuk do t'jemi në gjendje të arim ndo Mos haroni të bëni subscribe në kanalin ton në Youtube, jeto shëndetëshëm.